Paso në Top Albania Radio. Dashur miq, ja ku takohemi si çdo të premte, 18:08 minuta, Air Albania afër blindimit. Nesër luan Serbia. Me Ylli Agën. Përshëndetje. Gzim Sinovati. Përshëndetje. Lorenzo Eminin. Mirëmbrëma. Klojnë dhe grupin e tifozëve kuqezi për te xhamit. Atmosferë ndeshje e madhe. Ku nuk di ndjetësit janë të shumta. Rregullat e shumta të policisë fusin pak. Frikë është fjalë e madhe, po ta të krijojnë këtë ndjesi pak. Emocionet e ndeshjes. Shef figura sportive, menaxher takova me Yllin tek kafja pranë stadiumit. Pra, takuam dhe ne. Ka një lëvizje gjëra. Sinemati, çfarë ndjesish të përzihen 24 orë para ndeshjes? Drejtë manush ndjesia nuk është e mirë kur e shikon kështu. Se fundit futbolli është fest. Un kam qenë në Rom një ditë, ja u kam treguar që u bën 3 aktivitete të mëdha. Një gjë që ndodh vetëm në qytet-shtete si Roma, Një herë ishte mitingu i Papës, pastaj ishte maratona e Romës, pastaj darkat ishte derbi. Nuk u paralizuai edhe qyteti. Do thoshë si jemi Roma. Po ne tani na bllokohet me Giron, na bllokohet me finalen e Konferencës Ligës, na bllokohet prapë me këtë ndeshjen. Rrim me frikë se mos ta bie Izraelin short që ta bllokojnë prapë. Ne këto bllokime nuk e di si janë, por çik vogël jemi ndoshta çik vogël për veten dha, po le të dalim me sukses eventet. Le të gëzojmë suksesin e eventet. Suksesi jot është duke shkel lirinë e tjetrit. Ky është suksesi. Unë kam qenë në finalen e Superkupës në Shkup. Manchester United Real Madrid. E di për sa orë kemi hyrë në stadium? Për 6 orë. Pra, Ogzim, do të them që 6 orë na futën në një radhë të madhe kështu dhe pyeta pastaj një të UEFA-s mikun ton. Ç'ishte kjo tash, kjo është kërdet e njerëzit. Se kanallin që ju tha, ata duan me fitoni një pikë tha ndaj atyre tha, sa mirë e bëm tha, nuk pyesim. Po mi ky futboll a bëhet për njerëzit tash, a bëhet për UEFA dhe për drejtuesit e federatave. Disha të pyes nga koha në kohë, se po e quaj veten që ne jemi një vend pioner në organizimin e eventeve të tilla të rëndësishme. Në krahasime para 3, 4, 5 vjetësh, duke zbritur, kemi përmirësim në organizime të tilla apo vëndumëro? Do të thënë çfarë ndjesie ke ti? Se këtë do të shoh. Atëherë, natyrisht unë tani në krahasim me Serbinë e Elbasanit, kam idenë që jemi përmirësuar, se ato e quaj si tmerrin e gjës. E keni parasysh? Po ka 10 vjet. Po ka 2015. Natyrisht që ka përmirësime sepse edhe kuadrat e policisë të cilat merren tani me organizimin e eventeve janë me eksperjenca edhe në eventet ndërkombëtare dhe janë munduar të përshtatin rregullat me mënyrën se si duhet organizuar një ndeshje, por gjithsesi jemi larg standardit se si duhet organizuar një event dhe të mos ndikohet pjesa tjetër e qytetit me zonën në cilën luhet ky aktivitet. Dhe për më tepër edhe ato kontrollet e egzageruara, radhët pafund që ti duhet nisesh 3 orë përpara për të hyrë në stadium, një stadium me 20.000 vende dhe imagjino impiantet e mëdha europiane, Madridin, Wembleyn, ata brenda një ore çdo kush është brenda stadiumit, çdo kush tjetër është jashtë. Mjafton një kontroll që mos të kenë gjërat ndaluara, mete piroteknike, banderola paliuar. Pak si ndryshe pyetjen që ne mos futemi në krahasime sepse ata janë shumë larg nesh. Ne themi a jemi më mirë se sa para. Apo përmirësohemi në organizime të tilla, sepse unë mendoj që, domethënë, ineksperjenca na ka bërë. U ka ndamia këtu, më sjellë ku duhet të jetë çik më speciale. Pyetësh kë apo përmirësohemi ne në organizime të tilla nga eventin e vet? Ti kishe radhën tani. Organizimin e Evropianit 17-vjeçare e bëri UEFA. Organizimin e Giros e bëjnë ata. Organizimin e finales e bëjnë ata. Neve bashkëpunojmë në rendin me këto. Pa aty e teprojmë. Pastaj kur paralizohen edhe qytetit që rob nuk shkojnë në shkollë, nuk shkojnë punë, nuk bëjnë këtë, bën dot në faturën sa fitum nga finalja, sa humbëm, se bëjmë dot. Se bëm. Okej. Kur do finalja Roma me Feyenoordin, nuk shkuan njerëz në shkollë. Situata në stadiumin e Albania tani është për faktin se trajneri dhe kapiteni i skuadrës serbe është duke dhënë konferencë shtypi. Pritet pak më vonë një seancë stërvitore në Air Albania e ekipit serb. Që ora e saktë kush do ishte yllo e kësaj stërvitje në orën e ndeshjes, 20 se afërsisht e tillë është 18:45, nëse nuk gaboj do të jetë një seancë 60 minutëshe, që është një seancë më tepër për të i përshtatur skuadrat me terrenin e lojës dhe natyrisht edhe udhimi i skuadrës nga hoteli deri në stadium
Është Kemi lidhjen e parë telefonike, fal Aga që të përshëndes. Kam idenë që duhet të jetë drejtori. Shpresoj, uroj. Mirëmbrëma. Përshëndetje, po ti si thua kam përshtyp pse mund marrë një Jo, di pse se Klori tregu shumë e keqe. Tha, ke njërin në linjë, po s'më tha emrin. Se ka një listë me emra të heq me cilat duhet të jenë sot. Do të japë surprizë. Nuk e di Gzim Sinemati si e di drejtorin kaq Klori ka lart. gjetur fiks ka njërin. Nuk tha drejtori është ylli. Jo, S'është po ai drejtori. Më trego pak si duket zërin distancë si drejtorit vërtet. Më pëlqen ai kur është larg, zëri aty më pëlqen. Kur këtu afër më duket një zë shumë kështu. Një zë triplus. Dëgjoj, di çka ka. Sot e ka Tash sot pas. Manush, si do shkoj në emision pa ty tash? Unë s'jam sot bëj emisione pa ty. Më tha mo po pra po sa ata të tjerë do mundohen të mbyllin gojën. Ai është Chelsea Kopi. Chelsea Shkodran. Më erdhi sot një informacion nga një Stafford drejtori që ka gjithë ditën që lexon gazeta për Xhamalin dhe për Pedrin. Nuk e di tani si do e lidhë këtë me Shqipëri-Serbi. Drejtor, fjala për ty. Do që para pak çastesh konferencën e Serbisë, trajnerit Stojkovic ishte shumë interesante, sepse më la përshtypjen që ai e njihte shumë mirë ekipin tonë, domethënë nga apo një ditë poshtë. Po. Deri lart pastaj te pjesa që duket edhe u përpoj që ta tregonte këtë gjë me shenja, domethënë që kishte parë ndeshjet e Gjimshitit, kishte parë ndeshjet e Frakoshës, kishte parë Hasanin, domethënë deri në Korë kishte shkuar për ta monitoruar, jo se ka shkuar fizikisht, po. Normal. E kanë dhënë domethënë disa detaje të tjera, dinte shumë mirë se çfarë Vetë gjë që është ajo shqetësuese është kjo që bëhet maksi I madh që çapo ndodh atje. Madje sot po lexoj një gazetë serbe dhe I bë çudi që kur hyri Serbia në hotel kur erdhi në Tiranë, kishte ca shumë të rënduar atë rendin nga speciale ndeshur nga koka këmbë në kohë Tiranë dielli temperaturat mbi 30 gradë. Pra e ka nëse. Si krijohet kjo frymë kështu kur askush nuk besoj që ka ndonjë se ka mendin deri fare. Drejtor, më fal një ndërprerje. Po drejt ai trajneri I Serbisë arriti deri ke Daku dhe Broja në këto emra që përmendë ti apo? U po them Daku dhe Broja diskutohet deri korrekt te Hasani kishte monitoruar mirë situatën, më di sa gola ka bërë, ndërkohë që po të pyesë gjithë do të thotë nuk e di sa gola ka bërë. Po ishte I qartë se çfarë interesante. Çfarë kemi, çfarë ekipi kemi. Ai pastaj bëri ato deklaratat që të bëjnë që ekipi është I mirë, mbrojtja është e mirë, ka shumë të rrezikshëm, duhet bëjmë shumë kujdes to që bien zakonisht. Mënyra se si ai përmendi disa emra, disa lojtarë dhe na la përshtypjen që të kuptojnë që ai është shumë mirë se si është kombëtari. Ai tani kam parë në 5 ndeshje dhe në ndeshje duke parë më shumë. Pra I di pikat tona të dobta. Gzim. Punën ka bërë Glen. Po kapiteni nuk e di, nëse ka një deklaratë nga kapiteni kombëtarës. Kishte një gjë interesante që Dragan Stojkovic e filloi konferencën për shtyp me një urim për festën e Kurban Bayramit. Me vërtet? Kjo që ka shumë interesante. Shumë interesante që ka. Mos është çik trajner diplomat ky drejtor. Jo, I thash Lencit se Lenci është brezi tjetër. E kemi Glendin, e kemi apo jo? Kur ka qenë futbollist I thash Lenci ka hyrë ka futbollistët më të mirë të Jugosllavisë. Kur ka qenë Stojkovic. Vetëm Xhajić që është përpara, edhe janë 2-3 emra të mëdhenj, ka luajtur futboll shumë bukur. Ka qenë nga sulmuesit më të mirë. Se mbajmë, ti e mban? E mbajmë se ka luajtur në 90-in në Jugosllavia e vitit 90 ka qenë një kontrat shumë fort. Që rafi Spanjë. Një vjet shumë. Ky ka qenë njerëz, ka luajtur edhe me Veronën mos gaboj dhe unë kam dik. Veronën po I dëmtuar. Po sidoqoftë ky ka unë nëse harroj kurse ka qenë Jugoslavia që rafi Spanjën në një ndeshje të madhe ka bërë Jugoslavia dhe ka qenë Jugoslavia e fundit kjo gzim, e në Italinë e 90-s. Edhe ky ishte nga personazhet që ranë sy në atë. Okej, Glen, me që jemi akoma lidhë dhe nuk e di. Stojkovic është shumë interesante në 90 për shumë ne lojtarët e parë serb që luan njëfshim ishin Savicevic, Prosinec ishte sepse përkoi edhe me suksesin e Crvena Zvezdës në Kupën e Kampionave. Glenti. Është që goditja e nimit perfekte. Është ideali I Jugosllavisë për shkak. Kishte të numri 10, ky Stojkovic mbapi gjithmonë numri 10. Është vërtet që kishte një goditje shumë të mirë nga. Tani ideja është se standardi jashtë zone ishte perfekt. Jugoslavia që përmendën ti e futbollit të asaj kohe dhe trashëgimtares së cilës në një farë mënyrë është Serbia e sotme në sport e ka qenë
flakadane në Europë në shumë sporte. Edhe ne shikonim që këtej në futboll, në basketboll dhe shumë sporte tjera, pavarësisht se kush përbën, ne zbuluam që një pjesë e mirë e tyre ishte tek Kroacia. Po të kthehemi tek Serbia më ngushësisht. Çfarë perceptimi ke drejtor në duelin nesër duke parë parasysh edhe Serbin, lojtarët serb me ata me aq sa i njeh? Kombëtarët serbe. Serbia ka një gjë që nuk e dallon dot çfarë skuadrës. Nesër mund të jetë edhe si Spanja, po mund të jetë edhe një Andorë. Domethënë nuk e di se çfarë. Kaq ekstremisht e shef. Është skuadra që duan ekstreme, domethënë nuk e di se çfarë pret. Që ke Deo në Spanjë. Tani që doli konferencë Mitrovic tha që ne nga hera e fundit kemi ndeshur me Shqipërinë, sa mbajmë vetëm ndeshjen me Elbasanin, me Elbasanta. Normal. Lenti unë e di që vera spanjollë është vera e mirë, pse të ka çuke këto mendime? E lehtë është. Problema i ka idetë vetë dhe frutit i bëni presion në distancë. Këta shndrojnë fytyrën kur përbëhet Andorra drejtor. Si do bëhet Andorra Serbia? Pse të bëhet Andorra? Në kuptimin që nga një skuadër e madhe mund të zvoglohet. Duam ne që të bëhet Andorra. Nuk e di se çfarë na pret nesër. Ne kur shesin biletat e bëjnë Brazil. Kur dalin fush dalin si Andorra. Kështu i duk gjërat. Dgjoj, je në Spanjë. Çfarë ke lexuar për ndeshjen Spaj-Francë, një detaj interesant? Për shembull, kisha një kuriozitet më shuashti. Sa kërkesa ka pas për këtë? Ka pas 200.000 sa neshën tona apo më pak? Ja, s'kishte 200.000. Dgjoj. S'kishte. Spajnë sot është bërë një kritik shumë e madhe spanjollëve sepse kishte shumë kohë, vite, dekada, madje duket që nga viti 74 që Spanja nuk shpësuar 24 goditje më parë, sa shpësoi në ndeshjen me Francë. Vërtet bëri 5 gola, po 24 goditje nuk i shpësuar prej dekadash kombëtare. Dhe kjo ishte pak shqetësuese në situatën e spanjollëve për Ora ka erdhi pra smundja e Barcelonës si edhe kontare. Se domethënë ata hajnë gola, ata bëjnë gola, janë alegër sipër. Po brapa janë çik më shumë alegër. Shumë vallzonin brapa. Doshtoi bilancin me Interin, po ata janë sigurt të portierit dhe po, si të qoftë. Atëherë pyetje me spesë dhe fundit për drejtorin, sepse ne do lidhemi ndoshta përsëri. Yamal apo Dembele, kush është tani më afër? Apo ka një emër tjetër? Yamal është ka shkuar kilometra përpara, se kapi dot themu. Sa ka të drejtë. Ke gjetur njeriu në gabuar për ta pyetur, sepse ky ka një merit të madh, Që ka zbulu këtu në pasota të dy. Ky na ka thënë neve që është një që do bëhet i madh, ne i thoshim po. Sa i madh do bëhet? Po pse mos ta marri Pedri to Bilard, po ka të drejtë që ta çojë drejtë si janë vend mos, se mori Xavi, se mori Iniesta, mos duhet ta marri Pedri më. Shoh një frym që po e promovojnë shumë Yamali, po ta shohësh edhe në vitet në to muajt e fundit dhe kontratë gjithçka merret vetëm me Yamal. I duhet FIFA-s dhe UEFA-s të kanë frikun. Këtë unë mendoj që edhe FIFA dhe UEFA do atë të fryr për arsyet e veta. Ta lejmë FIFA dhe UEFA, e meriton apo se meriton? Në krahasim me Dembelen, sot unë mendoj që meriton, me thënë të vërtetë. Për ato çka ka bërë. Për mendimin tim. Dhe ka drejt drejtori kur thotë se në rast se ja del mbar me Portugalin, pastaj e shtron mirë. Dgjoj. Aty kur flitet për topin e art, gjithmonë peshorja shkon ke ekipi që fiton Champions League-ën. Zakonisht politikisht. E vërtet. Lidhet me atë shumë. Domethënë, më thoni ju një lojtar që nuk ka qenë fitues Champions League-s dhe që mori top në art të viteve të fundit. Po Messi e ka marrë në një dy raste. Për shembull, jep një ide novatore, po që Lenci thotë për shembull që është kandidat te Donnarumma. Për mua është por nuk lobohet për portierët. Mund të ketë qenë heroi gjithë sezonin. Se në fund fare kur po të shpallet portier, lojtar topi art, e bie që Paris Saint-Germain nuk ka pas sulm mirë, ka pas portier të mirë. Po, ore, nuk e merr Dembele, po e merr Donnarumma. Në futboll komercin e sotëm nuk mund ta marrë. Jo, sepse kthehemi ke koha e Jashinit e Beksit aty. Kolovati ka qenë i fundit, falja. Jo Kolovati jo. Ai që ndërmbrojës italist 2006. Cannavaro ka qenë i fundit, si mbrojtës. Si portier po them, si portier. Jo, po them Gabriel, ti ke parë gjithë ndeshjet e Parisit. Ai ka shpëtuar Donnarumma. Është vërtet që është ke topi art 3-4 gola. Konkurrues shumë i dej. Atëre, okay, pse mos ta marr Donnarumma? Por ka një gjë. Spektaklin që ka dhënë Yamali këtë vit nuk e ka dhënë Dembele. Dembele ka bërë një spektakël për francezët që ishte në krah dhe bënte 10 gola, e mori Luis Enrique, futi në qendër dhe bëri një sezon me 30 gola. Tani dhe spektakli, pse pritjet e portierit nuk futen te spektakli? Ja, por nuk krahasohen me Messi, me Yamalin, me këta tani. Kthehemi ke ajo që na dhëm se kemi historinë nesër me Serbinë. Aga, për të vijuar atë të Glendit për pjesën e Serbisë. E rëndësishme është të inventojmë tifozëve tanë, që kemi përballë një kundërshtar më të fortë. Vendosim në peshore dhe në cilin do element.
Serbia është e renditur më mirë se sa Shqipëria në FIFA. Vendi 31, Shqipëria 66. Vlera e lojtarëve të Serbisë është gati 3 herë më e lartë se sa vlera e lojtarëve të Shqipërisë. 266 milionë e Serbisë, gati 100 është e jona dhe tradita është gjithmonë në anën e tyre. Thënë gjitha këto, Unë pash dhe kotat e basteve që ishin pro Serbisë. Po 2 me 3 pikë. sepse jemi fitoria e Serbisë jemi në ishte 2.5 më duket apo 2? 2.2 me 3.4 Shqipëria. Të gjithë treguesit janë gjithë treguesit pra në letër është e favorizuar Serbia. Nuk është për mos u marrë konsiderat kjo patjetër. Por fati i madh është që luhet ndeshje futbolli sepse çdo gjë tjetër do të kishte një fund të ditur. Luhet futboll që ka ato surprizat e veta, kapriçot e veta, prodhon episode pafund, luhet në Albania, do të ketë ndikimin edhe të prezencës dhe entuziazmit të tifozëve dhe ne duhet besojmë që Shqipëria ka shanset e veta për të marrë një rezultat pozitiv në një ndeshje me një rival me cilin kemi edhe histori tjera. Që rezultat pozitiv nuk e thot Ylli, po hyrë dhe barazimi. Jo, barazimi është rezultati mirë. Rezultati mirë. Domethënë, unë mendoj që çfarë duam ne është gjë tjetër. Jo, një organizim perfekt i gjithçka e pa incidente, inshallah do zoti. S'ka ku të ndodhi më. Jo, them, nuk e di. Po ti hoqë njerëz të manush. Unë që ke vërshëllima e himnit, hajt. Po se di koret më mbrapa, domethënë, nuk e kemi ne në kulturën tonë, po se di çfarë, domethënë, e rëndësishme është mos të ketë incidente me flakadan, me edhe sendën Po s'ka shans të ndodhë. Në këtë kuadër i fuz gjithë ato. Kontestimi i himnit. Gjë më normale që do të bëhet. Dëgjova që se kur themi këto probleme, di çfarë më vjen në mendje që ne krahasohemi me Serbin në këto pikë. Po ku kemi krijuar ne probleme ne? Po tani kemi krijuar probleme se kemi edhe një çakmak me Polonin. Që nxorëm një parrullë. Ne gjobitur çdo ndeshje ndërkombëtare, po çfarë po thonë? Ndeshje kampionatit ton kemi prodhuar incidente gjë. Po kur flet që erdhi Serbia, duket sikur ne po i kthejmë resta ndërkohë që ata na masakrojnë në çdo stadium. Luan kombëtarja, luan Kosova. Dhe ne themi më fal, jam mbar. Dhe ne themi tani që ne të mos krijojmë kur kemi krijuar probleme ne. Nxorën një parrullë ata që u dënuan tani dhe ajo ishte serbët bën në çdo stadium. Thënë gjithë kujdesin duke sigurisht duhet të edukojmë njerëzit apo të frenojmë njerëzit. Edhe një herë tek kujdesi. Një tani shajm ke Tirana Partizani. Kujdesi me forca speciale, me maska, a thua se çfarë po ndodh? A bën një rrëmujtje në qytet? Apo 5 njerëz bashkë. A mi ba çështë kulturë, sa shoh kemi ne. Edhe kur u dha alarmi për Covidin, dolën tanke. Çfarë ne ka tanket me Covidin? Ne kështu e kena, i çojmë në ekstrem gjëra. Asnjë ditë para në Beograd. Kur vjen kombëtarja nga evropiani, vajti direkt kryeministrisë, kishte tifozlik fare rrugës. Kjo ekipi drejtor, pyetje për ty drejtor, të lutem, me që të kemi linja akoma. E kemi ekipin neve, e kemi ekipin në gjendje, kur them ekipin nga Silvinho i pari deri ke 23-ti atje, ta mbaj emocionalisht veten dhe gjendjen të shkputur nga kjo përtej dhe të fokusohen ke futbolli apo në një farë mënyrë ata do i influencohen? Jo, ne mbajmë, po puna është ne na duhet pak kjo fryma e ovacionit e publikut, se ne pak të i bëjmë skuadrë shumë e dobët. Po besoj dhe kemi neve këtë ovacion nes. Po më duket diçka, mua po nga biseda që po bëni dhe ju aty më krahasohet pak kjo situata me këtë Europian e 17 vjeçarëve që zhvilluam këtu. Që gjithkohës 2 javë vetëm organizimi mirë, ndërkohë rezultatet shumë dobta. Kam frikë që edhe kjo ndeshja me Serbinë, dhe më shumë i kushtojmë në organizimit, pra ata të vinë mirë. Po jo më Glendi se janë 2 kapituj të ndarë, organizimi është në vete, ndeshja është në vete. Ka drejt Glendi, ka drejt. S'ka gjite fare. Ka drejt se erdhën fleta lavdërimi për një rezultat që ishte 18-0 që s'ka bëu Hakinë në historinë tonë. 12-0, fal. Nuk ka lidhje organizimi me fushën e lojës. Për organizimin, ç'na duhet organizuar? Ka shumë lidhje mendoj. Puna është rezultati ndeshjes, çfarë do të thotë? Ore Glendi, çfarë lidhje ka policia, masat me fushën e lojës? Po sa kemi emision do rishja shtetit sepse çeka më kur ajo. Do e paguajmë ne bilet. Do rish atje bilet në avion e paguajmë dhe lekë. E di kush e fiskë më me kur ajo e lart. Ta themu ku ka të drejtë drejtori. Të duhet të thesh. Po një sekondë si u bi vendosë ti lutem. Ta mbaroj Glend, të lutem mbaroj mendimin deri në fund. Jo, këtë do të thotë, nuk është e rëndësishme vetëm organizimi. Okej, organizimi ka pjesën e vet. Po amarë, një ndeshje e rëndësishme, më duket sigurisht edhe federata, edhe politika, edhe gjithë ambienti duan vetëm ama ta të vinë mirë. Pastaj tjetër. Po pse ekipi i karikuar është trajneri që ka të drejtë Glendi, ka shumë të drejtë se kur mbaroi Europiani, asnjë s'doli thotë që
patëm rezultate të dobta, nuk dëgju vetëm fletët e lavdërimit që vinin për organizimin e mirë. Se kemi kulturën atë. O zotri, këtë po thotë ky. Tani ka rrezik që ne na rref Serbia dhe dalin prap thon ishte organizim perfekt, vari trapi qonë, pra. Këtë po thotë ky dhe ka shumë drejtë. Drejtori thotë është Spanjë dhe Spanja fitoi 5-4 dhe aty kanë filluar kritikat për Spanjën. O zotri, fitoi 5-4, po fitoi me ashtu për këmbë sepse përdeshë Hongri në fund. Po dakord, po. Nëse kemi ato kulturë që të dalë bëjmë një analizë. Dhe po ta kujtoni kështu ka ndodhur edhe në ndeshjen me Serbinë e Elbasan, edhe në ndeshjen me Izraelin, që erdhi për mundi hiku, është ndryshe erdhi, si është drejtor, të lutem, qëndro pak me ne akoma mbas reklamës. Hajde bëjmë një ftit vogël, kemi çik publicitet. Jo, një sekond, mbas reklamës do të themi por mos harroni Universal Eye Hospital. Keni spital, keni optik, po keni zgjidhjen e problemit të retinës në të gjitha moshat. Mos hezitoni, Universal Eye Hospital. Pak reklame, klojnë dhe kthehemi këtu sërish me Glen Albani dhe grupin e pasos. Një moment se arbitri qeka italiani Davide Massa. Jemi. Glen, kemi besoj në linjë? Po, kemi. Lendi është i mirë ky italiani se gjikon me mas. Ka mas. Arbitri i nivelit të lartë sigurisht që i këtij niveli do ishte sepse ndeshja besoj është në kategorinë e vështirë të arbitrimit, por mendoj që për karakteristikat e lojës që ka kombëtarja jonë është arbitri dur, se besoj një arbitër anglez nuk do ishte i stilton sepse serbët janë më të fortë fizikisht. Kështu që mendoj edhe një pjesë e mirë e lojtarëve tanë janë luajnë në Serie A, që e njohin edhe mënyrën se si ky arbitron, se janë ndeshur disa herë dhe shpresoj që të jetë një augur i mirë ky. Edhe pse po si është rigoroz, autoritar, kartonaxhi, domethënë se Edi, italianët e kanë vetë natyrën e arbitrimit të ndjeshme, do të japin faula të lehtë, kartona të shpejtë. Nëse një anglez, kështu që do ta frenojë një kundërshtar i fortë siç janë serbët, një do ta linte mund të kalonte. Këta janë tjetë në formë. Po me bezdisi italian, kisha më qejf këto. Kam qejf më shumë suedeze, kështu i kam qejf ti neve. Nuk e di pse këto. Jo, jem qefet tona, por kjo tregon miqësinë që kemi me federatën, me UEFA. Po ta lidh pak pastaj italiani tu. Po sigurisht, kur erdhi Gravina këtu tha ka ec futbolli shqiptar, ka këtë, jo meriton edhe arbitrat mirë. Por po ta lidh pak me ndeshjen e Elbasanit, edhe aty ka qenë arbitri më i mirë atëherë Nikola Ricoli. Çat bote Nikola Ricoli, çat bote Ricoli. Na ruti nga goli 3. Duhet arbitër spanjoll. Kemi dy momente tjera për të analizuar. E para, do të thënë jam tema bileta dhe formacioni. Rimi që ke formacionin, ndoshta i kombëtarët shqiptarë nesër ti di edhe disa ide që mund të jetë pjesa e sulmit aty ku kemi dyshimet. Më the mua në telefon, broja mund të jetë Djathas, Daku në qendër dhe në krah mund të jetë Bajrami, por ndoshta Arbër Hoxha, po ndoshta Asani. 3-1. Asanin ma hoqi ju ide nga fillimi. Jemi ke kjo apo jo? Drejtor bëu aktiv dhe ti në këtë temë, ke sulmi. Asani ka një minus për faktin që është bashkuar vonë me skuadrën, nga impejimet që ka patur në ndeshjet zyrtare. Vetëm kjo apo mos është kjo një formulë që do donte ta kishte Silvinho nesër? Por mua në 1% më të madhe vendos edhe mënyrën si luajti në ndeshjen me Andorën, ku broja luajti si sulmues i kraut djathtë dhe Manaj ishte në qendër. Dhe broja aty pati goxha lëvizshmëri dhe është një lojtar që kishte hapësira, shkonte një kundër kundërshtarit dhe mund të jetë e njëjta gjë me Dakun të favorizuar edhe për problematika shëndetësore që Manaj ka bërë gjatë këtij. Pse papritur e shohim këtë Dakun me një lloj entuziazmi të cilin nuk e kishim në raport me të pak më përpara? Edhe unë mendoj si ylli. Formacioni nesër do jetë mbrojtja, portieri, deri në fusha. Jemi okay, vetëm dyshim është do luaj Bajrami nga minuta para apo Asani. Mendoj unë tani edhe nga ajo që kam kuptuar, megjithatë Silvinho ndoshta mund të lëshojë një sinjal në orën 19 kur të bëj konferencën e shtypit. Por mendoj që broja dhe Daku do jenë formacion për arsyeën që duhen pak shtat lart në zonë, në goditjet e detimit, sepse në krahun tjetër e dim shumë mirë se është nga pikat më të forta të serbëve do na. Lojtarët serbë. Po çfarë shkoti me lojtar të lartë Serbia shumë e fuqishme për shtatlarësi, edhe me kërcënshmëri dhe shtatlarësi. Po pikërisht prandaj por ti ku do të pse në gjithë supozimet që vjen nuk futet varianti Manaj, këtë se kuptoj dot. Pse? Manaj është shëndetësore, ka shfort. Gjithmonë kështu themin e problematika ky, problematika ai dhe hapim rrugët për të tjerët. Po mos Dumana, unë do doja një Arbër Hoxhën në ilaç në një nga po ndoshta
Muçi, do të nisim nga këta. Po Ernest Muçi fare ta futesh Muçi tani në ndeshje më të vështirë. Muçi se ke futur gjithë. Po s'është ndeshje e vështirë, kjo ndeshje është më burr. Domethënë nga ajri e ke kapur, ka vetë TikTokën. Ore me Muçi me Arbër Roxhën, me këta mund të kapësh pak tokën nesër, po kupton ç'do të them. Ore mirë ke ti me logjikë të rregull, po gjithmonë më shumë, është aq më tepër kur luan me Serbinë, është një lojtar që ndihmon edhe në aspekte emocionale për jeton ndeshjen pak. Po. Më shumë se tjerë. Ajo është pikë me dy presa. Kjo të ndikoj pozitivisht se siç thot Zimi mund të jetë pikë me dy presa. Ai emocioni i tepërt nuk. Ai emocioni i tepërt duhet kontrolluar. Po ata serbët kanë Vlahović të sigurt në sulm, në formacion, mendoj ylla dhe. Atëherë Vlahović është në balotazh me Mitrović. Mitrović. Po se janë në një pozicion, por edhe jo zakonisht me dy luajn, po. Me dy sulmues. Jo, ato luajn 3-4-3 me një qendër sulmues. Po tjetër kush është sulmi atyre? Se du po krahasoj çik sulme tani po bën tifoz. Po është pak të ndeshjen me Austrinë ka aktivizuar Samardžić, një futbollist po edhe ky goxha i interesant. Ka përdorur edhe një Sasha Lukic që luan në Premier League, po më tepër është në rolin e një mesfushori. Pastaj ka Jović jo? Jović nuk ka luajtur në paktën në dy ndeshjet me Austrinë që bën shumë mira në. Kush është në sulmin me Vlahović do jetë sulm nesër. Samardžić, Vlahović, Lukic ka qenë ndeshja e fundit. Mitrović ishte lojtar në stol, por duhet të qenë në konferencën e atëherë ne ka drejtë që presim çike edhe deri në orën 19 për të parë mirë gjërat. Dyshimin e vetëm e kemi ke pika e sulmit. Kalojmë çike tema e nxehtë e diskutimit. Çështja e biletave. Aty prapë se. Jo, e di pse, se sot ka pasur edhe ca arrestime. O ndalime gjëra kështu, po që pastaj rezultuan që ishin ca arrestime studentësh, domethënë nuk e di, ai shkum në thelb gjës apo vazhdon halli biletave këtu. Çe ke shorti mo tani, nuk e di. Bëj një pyetje, jemi ndoshta te yllit. Un kam një bilet për shkak, e kam bler, më kanë me short. Po bilet duhet ta shes më shtrenjtë. Pse është krim ta shes më shtrenjtë të bilet? Mund ma shpjegoni pa? Po patjetër, si të shpjegoj. E di pse është krim për ty ajo se jashtë ata janë të licencuar, ato agjencitë që e marrin me çmim dhe shqesin me çmim tjetër. Jo, se ti po bën 3 vini me 10 lekë. Ja, një sekond, ta shpjegoj unë pse. Vini me 10 lekë, dua ta shes me 15 lekë. Pse kjo është krim? Po nuk është, mos e ha kohën në këtë temë sepse po flitet për blloqet mëdha biletat, nuk po flitet për një tek. Me që fenomeni është blloqja. Janë dy bileta së shqipja. Ata tifozët që bëjnë ato deklarat në madhe, tifozë kuqezi, akuzojnë për shumicë biletash që nuk kanë dalë online dhe janë. Fal gëzim, një sekond. Glen të ta ja përgjigjen, Glen. Ja ka gjë drejtorin. Drejtor, po mbaroj mendimin një herë pse e di se nga që distanca na pegon. Një sekond. Jo, më bëri pyetjen. Jo, Glen, pse është krim thotë ky? Vazhdon pyetja atë. Po pra. Jo blok biletat. Jo, një tek putull. Ka histori tjetër. Po pra, ti ke marrë bilet 10 lekë dhe e shet 20, në rregull? Po shet sa do. Ti po bën tregti. Dhe këta e kanë sanksionuar në ligj këtë, është me ligj kjo tani që në qoftë se ti. Po ligji nuk vetë këta që ti bëjnë çmimet e biletave 10 euro janë gjithë botën dhe i çojnë 1000 euro apo 500 euro biletën. Pse s'ke nga ky ligj? Dhe tash ti e di se kemi në ligjin e Maliqit. Ti ke ligjin, ti do ta shkelësh tani. Edhe ke stadiumin si janë mbyll gjithë lokalet sot. Ore Glen, është si ta vend tabelën me 50 tigër me 200. Çfarë lokale ishin mbyll, sa janë hapur? Ta ja kshu ky është ligji jon tani. Ti di mirë se si manovrojmë ligjin. O Edi, ta fillojmë me këtë punë e biletave se tani po më shkruan edhe një që është edhe ndjekësi jon, ky është edhe procesi, po është edhe më pëlqen se është kështu ai koncentratit. Do të bëj një pyetje aty thotë sa veta keni bilet nga ju. Po ne kemi bileta për arsye pune thoya ti. Gzimi mori 2, të cilat do shfaqen. Sekond, ja shpjegoj. Faka është shaka jon. Mos gënjeta. Kush është faka e po? Ti ke për vete? Po tjetër që unë jam punë nesër. Ti ke ti? Kam pas gjithmonë me sjellë federata rregullisht. Po këtë radhë ka një ndryshim. Tore artikujt janë diskriminuar ti mos e krahaso vetëm me vitin. E di ç'a ndodhi. Ke tema ti shokut ton që më dëgjon larg. Më tha njëri ke gjetë bilet? Po, thash 2 bileta për herë të parë, thash asnjë s'kam pas. Kush ti dham tha mua? Me dha Vlahović që tash i Serbis 2 bileta. Sa i madh është koncentrati. Pse ka sot radio ai? Se ti të koncentrat po bëj fare për mikun ton Fakja që përshëndesim. Fakja inshallah je në Vlorë, përshëndetje nga Paso. Po pra, një sekond. Faka s'ka bilet. As unë s'kam. Asnjë s'ka bilet. Asnjë s'ka bilet. Unë e di pse mua më pëlqen kjo që s'kam bilet këtë radhë, sepse është nga herët e para që kam aplikuar për në Albania? Jo, kam aplikuar në federat për të marrë badge si nga emisioni dhe më kthyen përgjigje dhe më pëlqeu shumë përgjigje. Çfarë thanë? Se më thanë që nuk mundesh të akreditohesh te kjo ndeshje për arsye të sasisë
shumë madhe të gazetarëve dhe jemi shumë okay. Po një qëndron si përgjigje. Kam aplikuar për të marrë bilet asa të si qytetari thjesht, dhe unë jam aplikimi i tretë ku e ke? Po i tretë. I tretë. Po ti duhet të kesh dhe një aplikim si shërbitër. Jo, atë se ke legjenda dhe ajo është më fortë, ti ke legjenda më të fortë që Durrën. Ne kishim Klod Durrën, ai takuam para paku me gëzimin. Edhe ai po priste biletën aty. Dgjoj. Asnjë s'kam. Asnjë. Dgjoj. Sa lojtar ka, sa lojtar. 2-3 minutë. Edhe pse thuat Manush, ka 200.000-300.000 kërkesa. Që ata që do gjejnë bilet ta qyjnë veten si fitues të Ligës. Ata janë kështu si Glend. E 200.000 thot, lu spa në Francën, lexova 7 shkrimë. Por çfarë në stadium edhe jam kurioz. Unë në stadium kur luan kombëtarja, për zotin e madh, shoh se unë iki rregullisht, shoh të ulur sikur janë në të njëjtat vende të njëjtët njerëz. Edhe ti e di. Ke 2000 vend që 500.000 leksheve e kanë qarçaja. Do kanë njerëz të si kombëtarja, si formacioni kombëtar. Është qeveria, direkt poshtë ministrat, direkt zvendës ministrat, direkt deputetët, edhe hapet ajo si kështu. Pra iku 2000-sha. Këtë të tjerë fillojnë, ja ca që s'dalën e sier. Kapiteni i ekipit të mini futbollit, pathyrin, agjencia, si e ka ai? Erindi. Erindi gjithmonë këtë të vendit. Ai tjetër, jo, pritani, jo, do të them, është një panoramë përgjithshme. Ne të mos skandalizojmë sot tani që vetëm ne sot kërkojmë tifozat tjerë. Sot është egzageruar. Po mirë, këta janë. Korrektake prapë nesër stadium. Tu azoj një fjali të Rediupit e pas ka dhënë dje në një televizion. S'po them televizion, dhe tha, ore tha, e dini ju tha se po i marr leje. Se më pëlqeu shumë. Jepi. E dini ju tha se ajo tribuna VIP çanderi është ajo tha, të marrësh një bilet atje. Përkthehet në nder. Është shumë e vërtetë. Po është e vërtetë ajo. Është e vërtetë. Gjithë tribuna VIP. Është çdo bilet aty, është një nder më vete në të gjitha fushat. Se Ylli po më shikon që kështramër tani. Jo më se. Po më duket se është dakord me mua. Po kjo është kuptova thelbin. Dhe unë kam marrë, unë dakord edhe mund mos jetë. Unë kam 50 veta që më kanë thënë dje dhe sot që kam aplikuar si ka dalë njërit më. Po zotrik, ti nuk shpyke pelicilinën se që bileta është influencë. E kemi ditë nga Blateri që me 30 bileta në Afrikë merrte votën e vet. Po pse si dim ne këto, ne kemi kaq vite që merrni këtë biznes. Dhe bileta u bë influencë, patjetër, nuk po themi që s'është. Por ka vetëm një gjë dua që të korrigjoj ty. Çdo njeri shqiptar, mallor dhe jo vetëm, e ka të drejtën të jetë nesër në stadion. Me nder, pa nder, çdo njeri ka të drejtën të jetë nesër. Si ti? Me çdo mënyrë. Me familjen e vet, me njerëz me shoqëri. Si po një mënyrë ka, vetëm të aplikoj. Orë zotri, ta aplikoj, ti dhurohet, ti e vetë jam është i prapë. Ti nuk i thua dot atij që është në stadium, a pse je ti dhe si jam unë. Jo, ti se ai ka drejtë aty. Po këtë, ti që nuk e vendi, ai do të njësoj tifozi ne. Natyrisht që tifozi mbas portës gërtet më shumë se intelektuali. Edhe këtu ka një, edhe këtu ka një kleçk dhe këtu. Sepse nëse në federata duhet kishte një database edhe për tifozët. Ore, si mundet të ketë prioritet një që s'vjen kur në stadium me një që është besnik në çdo ndeshje? Po me kë, ku thua ti që s'vjen kur në stadium? S'ka ardhur asnjë. Ku luajë Inter këtu në Tiranë? O zotri, ka ardhur. Ku kemi? Ne vetë kombëtare kemi, database kombëtare. Ta them unë, këtu ka ardhur herën e fundit një që më tha mua duaj bilet se kam parë ndeshjen e Elbasan tha me Serbin 2015. Tani u kujtua. Dhe ai mund të aplikojë dhe ta fitojë ai dhe unë që jam besniku më i madh, unë se fitoj. Është pa drejtë kjo? Jo, më dha, nuk ka pa drejtësi fare. Jo, ka pa drejtësi. S'ka fare pa drejtësi, unë si çu pa drejtësi. Për mua them që federata ka bërë gjë më të bukur që s'ka dhënë bilet ty. Më duket se gjithë e bukur aty. Era pak 100% aty. Okej, që s'ka dhënë bilet. Tjetër, Po Manush, kaluan për dje afër federatës. Edhe njëri nuk ditë kishte ardhur nga jashtë, çfarë është kjo e madhe ata. Kjo i thashë është biletaria më e madhe në Ballkan, i thash, kur kanë ishte kombëtarja, kjo është biletaria më e madhe, që shiten biletat më e madhe në Ballkan, kjo. Pyetja si është ndërtuar kjo, se ajo është ngjashme me piramidën, me trupa të mëdha, me gjëra. Po me të mëdha, me ishte të mëdha. Edhe një pyetje. Ecë kemi lajme. Kam një pyetje për Glendi, para se ti do ikë Glendi. Jo, prit se kemi o Glend, lutem rritë pjesën e dytë pak. Taksirat sot. Lëri çika lavaj në zonë. Ta bën pyetjen pastaj po të vazhdojmë. Respektoni Glendin, do të futet ai. Një sekond. Glend do të futet një sekond. Vetëm një gjë të fundit që ta kemi ndoshta për diskutim pjesën tjetër, ju do ta ketë dëgjuar, por çfarë është kjo? Po flitet shumë për këtë moshën e mosbesimit që Michel Platini, Andriy Shevchenko dhe presidenti i Federatës Greke të Futbollit kanë qenë kundër CFF. Duan të mbledhin votat për ta rrezuar nga para vitit 2027. Është lëvizje që po flet e gjithë Europa për këtë konspiracion. Do të dish gjë, që kur erdhi Shevchenko këtu, presidenti i Evropës pa me rak, tha. Edhe tribloi. Konspiracion brenda konspiracionit. Atëherë mush me Shevchenko shkot. Atëherë Glen, ne të përshëndesim ty dhe dëgjojmë për gjërat e tjera të në të presim në proces. Jevin, të falenderojmë Beauty Point se dhe unë si një nga klientët më besnik që jam, do ta gjeni markat më të njohura ndërkombëtare si Armani, Givenchy,
Lancome, Prada, Versace dhe shumë të tjera. Për më shumë informacion, vizitoni rrjetet e tyre sociale si Facebook, Instagram. Orën e parë të pasos, publicitet, lajme dhe takohemi në 7:05. Jemi pjesë e dytë të dashur miq, 19:08 minuta ora saktë vetëm nga Verde Oçis, paso direkt dhe në digital. Ja ku jemi në Top Albana Radio me Sinematin, Yudi Agën dhe Lorenzo Emini në një ditë të veçantë sepse vetëm 24 orë na ndaj nga ndeshja e rëndësishme. Mbete pyetjen që kisha në mendje. Çfarë pyetje ke bërë? Dakor, se me që ta mbyllim edhe për biletet, Po mirë, dakor, për njerëzit që aplikuan s'morën, s'bën, okay, dakor, shorti. Po tifo grupet, si duket ty që i kanë përjashtuar? Sa të kanë ngel në me. Jo, s'po kanë ngelur fare, absolutisht, funksion. Çfarë do të thënë tifo grupet që kanë 20 vjet. Tifozët kuqezi. Tifo, po ses janë vetëm ata, janë disa. Po themi për këta që njeh këtu. Kanë 20 vjet, që kur janë formuar që nuk e kanë lënë kurrë kombëtaren, as me Andorën, as me Francën, as me San Marinon, kur ne nuk shkonim, ne pinim në një gotë me se janë përjashtuar, e di ti? Jo, nuk e di. Se janë përjashtuar. Se kanë frikë. Atë kanë frikë një herë. Nuk e njoh mirë historinë e tifozëve kuqezi. Vetëm një gjë do t'i japun ty. Se po neve kemi frikë nga grupet organizuara se ata mos na bëjnë një gjë këtë. Tani ka një gjë kur thu tifo grupe pak trëmbe, pse më duket sikur kujtojnë këto kurvat bra, këto tifozërit brapa stadionit që kanë huliganizëm shumë. Me Inter me Milanin. Çajin ta inxhinierë janë këta që po thotin. Sepse tifo grup, fjala tifo grup është një fjalë. Shpjegoj gzim se di shumë mirë. Një sekond. Të themuni diçka ç'a konceptimi kam unë për fjalën tifo grup. Jo, po ke gabim. Ata janë ultrasit. Tani kur thu tifo grup ka një lloj atavizmi brenda, sikur njerëz që ti punojnë ty. Ke parasysh ti këto huliganët që drejtojnë, e diti që në Angli janë të ndaluara me ligj tifo grupet për shkak të janë një hap afër delinkuencës dhe gjëra tjera si këto. Ekstremi. Tifo grupe janë këto, nuk në Angli ke pati tifo grupi i Manchester City se ekzistojnë më ka shkruar ata, bën 100 vjet ka bërë familje. Po pse mos shkojmë ne ke familje? Shkruaj tifo grupi ke familje, ty ta ka thënë gjithë qeveria. Tifo grupi më shqetëson mua, ku ka familje futbollistët në një farë mënyre. Jo në rastin konkret. Por tifozët kuqezi kanë respekt. Po shkon familja qeveritare në stadium. Nuk shkon familjet e tjera. T'ja shpjegoj. Kur po thua tifo grupet kanë një lloj perpleksiteti. Ja, ta shpjegoj tani. Atëherë, ke 20 vjet që bën emision sportiv. Ke dëgjuar ndonjë incident, po marr tifo grupin më të madh që është tifozët kuqezi. Ke dëgjuar një incident nga këta? Ti, se Ylli mund të ketë dëgjuar ndonjë. Jo, por të vërtetë, por neve në çdo ndeshje ndërkombëtare marrim gjoba për si të qetë tifozëve. Nuk e di nëse është e tifo grupit kuqezi apo një tifoz i shkëputur, po unë di që ne në mënyrë permanente na vin gjoba nga sjelljet e këqija stadiumin në Albania. O Edi, sjellja e tifozëve është individuale. Sot një person që et një çakmak, ai është i kapur nga kamera. Në rregull. Lorencin merre dhe çoe atje te vendi, nëse ka etur. Si ti et gëzimi më dënonte mua. Unë po të pyes, a ke dëgjuar nga tifozët kuqezi një incident të rënd, nga këto që ti thua që janë huligan? Jo, unë mendoj që unë gjithmonë kam pas koreografinë, kam pa me shumë kënaqësi. Koreografinë e tifozëve kuqezi. Unë madje në një moment caktuar vdisja edhe për plis na çifta disa që. Ja, po ata janë përjashtuar, dhe zhvancerat janë përjashtuar. Edhe këto i shifja të dyja me koreografi shumë bukura. Më bën përshtypje, nuk kam qejf që mos të jenë jashtë stadiumit, me thënë vërtetën, se kjo që thua ti shumë e vërtet nuk kemi parë në një incident të çuditshëm nga ata. Nuk di arsye tek kësaj. Arsyeja të shkon mendja vet manush. Që këto duke qenë të organizuara gjëra të hedhin në i parull karshi atyre. Se janë të lidhura me tifozërinë e plisave, me ato, janë të lidhura tifozërinë. Jemi trur që s'do i pëlqen të Serbisë. Që s'do i pëlqen të Serbisë. Kjo mund të arsye? Por çka ndodh? Neve dënojmë masivisht kur flitet kur kërcënohet Serbia. Kurse Serbia vet nuk e mbyll gojën Djokovicit për të thënë Djokovic për të bërë politikë të tani. Tani të them diçka. Në stadiumin ton, fali ose në Beograd para 10 vjetësh kur luti Shqipëria atje, serbët në kor, jo tifozët, po gjithë bashkë thonin vritin i shqiptarët. Tifozëria jo kuqezi do thonte nesër në stadium vritin i serbët, mendoni që po? Jo. Atëherë është një gabim që janë hequr nga stadium. Ylli Aga, çfarë ide ke për këtë? Me që përmendë. Edhe më fal, Ylli, një pyetje. Sa shumë pas sa fol sot. Jo, një pyetje. Kur serbët than në kor vritin a u ndaluan në një ndeshje mban Martin Atkinson asnjë sekondë që kanë ndaluar. Ajo është për këtu brava. Jo, po du të them, ajo është egzageruar dhe unë nuk do doja që nesër një tifoz shqiptar dalë të vritin se bën një tifoz shqiptar. Ylli Aga. Sigurisht që është një diskutim delikat për marrëdhënien që ka funksionuar për gati 20 vitesh dhe normalisht Federata Shqiptare e Futbollit duhet kishte gjetur një zgjidhje, një kompromis po them, sepse nuk mund të vazhdosh ti trajtosh
në preferenciale grupimet e tifozëve, sepse grupimet mund të jenë duke ushtuar vazhdimisht dhe do të ngelet gjithçka në dorë të tyre, ndërkohë që standardi është që ka vetëm një grupim tifozash, janë të një klubi apo të një ekipi kombëtar, edhe në shortet që bëhet një shorte me vete për ta dhe më pas një shorte me vete për shorte për ta, këtë do të the. Jo, nuk ka pasur sepse është krijuar një ta janë përjashtuar a priori në këtë ndeshje. Atëherë, po mirë, kjo është një problem që ata nuk janë në këtë ndeshje. Është krijuar një grupim i ri miqtë e kombëtares dhe për ata është bërë një. Por që miqtë e kombëtarës futen gjithë ata që janë tribun. Jo, miqtë e kombëtarës gjithë ata 2000 veta që kanë në ndeshje, ka miq më të ngushtë ata, ose në vendet ku ka kombëtarë gjithë, po pjesa e tifozëve është pse duhet të shkrijmë në grupin tonë. Tifozat kurrëzi kanë një strukturë të veçantë me një, mendoj që janë si në shoqat se aty është Marin Mema. Janë 2000 anëtar. Është shoqat që funksionon me një lloj disa rregulla. E di pse po flas pak më shumë se isha në një emision me një nga këta, me kryetarin isha i ftuar edhe e dëgjova kryetarin. Ai një nga Jarova emrin. Po nuk se pyeta tani unë isha për kuriozitet thashë do të di çfarë. Po thuaj drejtor banke, thuaj drejtor banke. Jo, ç'është tamam për ta ditur. Ai shpjegonte kështu dhe mua këtu s'më pëlqen. Çfarë shpjegonte? Ata përgjigjja që ishte dhënë nga institucioni i federatës që thoshte që në këtë ndeshje nuk ka bileta për ju, sepse ka kërkesë shumë të lartë dhe nuk ka. Okej. Dakor. Ne mund t'ju japim 2000 sepse aq janë ata, po ne mund t'ju japim 200. As dan 0? 0. I kanë përjashtuar pra po si mendon ai pse kishte përjashtuar? Çfarë ide kishte ai për përjashtimin e tyre? Ai ishte shumë radikal te ato që thoshte se unë doja ta besoja shumë. Po një arsye është që thoshte po një arsye që s'po e thot, po i vërtetë është që shatë presidenti duka ata. A pra, nëse është kjo arsye do ta dim. Nëse ta larguar. Atëre. Si larguar? Ai jepte disa arsye. E para, biletat thoshte na janë hequr ne për të dalë në treg të zi. 1. E dyta, biletat nga kush, nga ai që ka që organizojnë që ka biletat nga federata. Po patjetër. Pra federata largon ata për çit bileta treglezi. Po kjo është akull shumë e rëndë, nëse kanë bërë. I dha zotria më live në emision. Jo, ka dhënë deklarat ata më. Akuzë rënd në kuptimin që po të vërtetohet është e dënueshme qamet. Po, biletat na janë hequr ne gjithë tifo grupe se bashkë ata mund të bëjnë 5000 bileta. Po, për t'ju dhënë agjencive turistike. Është një sesi e para dhe kjo e dënueshme. Jo, po, edhe një sesi e para, shet me 3. Për agjenci turistike për ndeshje që luhet në Tiranë, për agjenci turistike për ndeshjet jashtë. Për inate personale që për sjelljen që kanë pasur që unë s'jam dakord me atë sjellje që ata kanë bërë, se kanë sharë në korr me libër shtëpie presidentit. Aty do të thënë ndahen i veç institucioni, veç personali. Normal. Dhe katërta dhe më e rëndësishme që thoshte ai që ne na kanë përjashtuar në ndeshje më të rëndësishme për t'i dhënë kurajo për të mbështetur Serbin. Jo është e poshtër. E tha ai unë. Jo, them çfarë citoi ai. Që tash unë nuk jam as nga këto se jam ne nuk duam ta besojmë, po që domethënë mund të ketë mendje të tilla që të arrijnë me të perversitet që të largojnë ata tifozët për favorizu Serbin për të qenë ajo komode. Jo, thonjë sa që mos ketë, por mos qenë merat, kjo është atë presion. Jep një koncentrat për të lutem me diplomacinë dhe me logjikën tënde. E sigurt është që pa ta nuk do të jetë i njëjtë stadiumi nesër, nuk do të jenë korret e njëjta. Ne do kemi një koreografi nesër, do kemi një flamur të veçantë për të tifozë të shpërndar dhe gjithsesi. Jo, një koreografi mbrapa portës do kemi. Do ketë sepse koreografit bëhen kur janë grupime të kur janë 2000 organizuara, të organizuara që do të qëndrojnë në blok caktuar se disa prej tyre kanë gjetur bileta, apo një këtu tifozët që zihen ata të stadiumit që mbushi dikur gjithë karshinë e Qemal Stafës, këto e kanë bërë atë flamurin gjigant. E mani mendje që kanë bërë grupimet e kanë që shtren biletë. Këto janë. Me Greqinë. Ky është grupim serioz dhe realisht një grupim që s'ka probleme në stadium me thënë të vërtetën. S'kemi arsye ta ankohemi për këtë. Ylli. Megjithatë, ne duhet jemi të fokusuar tek standardi si duhet të jenë organizimet e ndeshjeve dhe për tifozërit ne tani më kemi një standard në vendet më të mira se ne jemi në një rajon ku ti po të luash një ndeshje në Greqi, aty është ty me flak. Çdo ndeshje apo në Turqi apo në Serbi. Ne në kampionatin shqiptar vetëm një derbi kemi me këtë histori. Një model bazë edhe të një kodi ndryshimi që janë bërë në kodin e procedurës penale, edhe të rregullore të UEFA-s dhe të FIFA-s që nuk i lejojnë të tilla gjëra, as plakadanët, as ato parrullat ksenofobe që mund vendosen në stadium. Pra ashtu që do të ketë një marrëdhënie të konsoliduar dhe dashur do të bëj një pyetje. Ore, se po kthen Greqi. Ore, nuk ka shqiptar tifozu ligë, nuk ka. Hiqe nga mendja fare këtë. Në Greqi, po mama ti si çdo javë në emision sa ngjarje ti. Ku ka? Po për sa ngjarje ke folur ti në emision?
Po për çan ngjarje nga këto të nivelit çu në këto që hedhin një çakmak apo ore diçka huliganizme. Zihen tifozët të njëri tjetrin. Në Greqi digjet me troja, un kam qenë vetë në Greqi, kam provuar. Po mirë, është gjë e mirë kjo. Po jo, pra ata janë huligan, ne skemi, ne jemi normal, jemi tifoz normal komplet. Këto që po krijojnë me atëherë do duhet të kishte gjetur një zgjidhje për të mundsuar atyre prezencë në stadium. Për bërë ato koret e tyre, Marini më thoshte që ata do jenë diku të grupuar nesër, Marini më thoshte do jenë të grupuar, do shohin ndeshjen te Vëllezrit Frashi do vënë një ekran të madh. Por edhe aty thoshte ai ideali që përsëri do ta shikoni që do vi policia, do na shpërndaj, nuk do na lejoj. Sepse do dalin pa leje, do kenë marr leje për këtë event nesër ata. Po pra, në momentin e fundit ata dinë që në momentin e fundit kur të mblidhen do shkojnë do t'i shpërndajnë. Një gjë është e sigurt. Ora është 19:16 minuta dhe duhet t'ju them se s'bën sepse ky është njoftim serioz. Me digital kemi nesër. Para ndeshjen që fillojmë Ylliaga drejtor në 19:30. Ku në fushën e Blert përveç Grezës, Red Jupit, Franceskës tonë të dashur Rustem, më të mirës. Edi Manushi. Dhe do kemi lidhje spektakolare, kemi të ftuar aty gjëra si këto. Kemi gjithë ndeshjen me komentin e Ylliagës që keni digital bllokum spektakolar. Dhe po më thoshte dje Grida që ne nuk e shijojmë shumë nga që jemi brenda, po digital vi u shijo ka në mënyrë të veçantë në për celular dhe në për iPad dhe gjëra si këto në për gjithë botën. Dhe njerëzit çiça bokan, dilkan në orën 9 për darkë, që të kënaqin dhe zonjat, e hapin atë dhe këtë ta krijo këtë mundësi ta krijo vetëm digital. Po kam unë 2000 japonez kështu e bëjnë. Ti ju s'ma ke treguar këtë histori më që mund ndodhi kjo me digital. Nesër në transmetim ne do të shihim në gjithë globin, nëpërmjet transmetimit në satelit, por edhe aplikacione digital. Kështu që sepse të jep vërtet një mundësi aplikacioni shumë të veçantë, plus edhe në gjithë territorin do të jemi në të gjitha format e transmetimit për të mundësuar çdo ambient familjar, shoqëror, çdo grupim për të ndjekur këtë ndeshje që është një rëndësi e krejt veçantë në raport me historikun e të gjitha ndeshjeve që ne kemi zhvilluar. Jemi për të folur, ndajmi çik tani në përbot kapim ca momente pikante. Carlo Ancelotti. Sa e fash ditë, më merdi çik keq. E pat çik Carlo Ancelotti ndje? Jo, jemi brenda, vazhdo të vidhim mirë. Merdi keq për Carlo ndje. Do doja të fitonte. Jo, do doja të fitonte me Ekuadori Brazili. Doli Brazil. E pat si ishte i trishtuar. Gjithë titullit ishin. As ky nuk ishte ilaçi, ata s'presin atje. Se ne jemi çik më zëvërgjër. Atje që ditën e parë ishim duke luajtur padel te Red Jubi, nuk. Po, kjo që ka rëndësishme si event. Nuk e di, keni një koment për këtë? Pa ka vënë drejtori temat, se ai ka ikur dhe ka lënë temat. Thot Ancelotti, vazhdon. Po drejtori diku ka lidhja. Kisha një pyetje me spes për drejtorin, është lidhja apo jo? Jo, s'është tani ja. Manush ta bëj pyetjen ty mes që është drejtori. Pa brekas, hamo. Ty dhe Yllit. Po si gjë sportive. Kujtohet një tabel Manush që thoshte shesim gjëra të reja dhe blem gjëra të vjetra. E ke dëgjuar ajo? E kam dëgjuar. E kam dëgjuar. Ma gje, për kë është fjala tani në ditën e sotme. Ti lën si mos të e përgjigjen. Shesim gjëra të reja dhe blem gjëra të vjetra. Ma gje tani për kë është fjala? Ancelotti. Jo. Jo. Për kë? Shetën Reinders dhe blen Modric. Tarja dhe Milan. Këtë dhe Kloj e gjeti këtë, bravo Kloj, bravo, bëjmë se Kloj s'ka. Jo, ta tjetër Kloj, më lërë. Dëgjon ti. Kloj ka vënë të keq që është bërë DJ zyrtar i shi, Modric sot ka përtuar do vi me një luk special. Shihni Kloj me lëkura, me gjëra. O zoti do jetë sot Kloj. Çfarë tha, FSHF-ja apo pse Kloj ta tjetër gjë, po i shkon dhe hapur. FSHF-ja dhe. Ose çka kemi Modric ti zotri? Gjeti. Çka kemi Modric? Çka kemi Modric? Dgjoj. Çka kemi Modric? Çdo Milani me ata tani ne kemi Reinders, lojtari talent. Ata 67 milion, tani do të kuptoj çfarë bëjnë këta amerikanët në futboll. Ta kanë ardhur me fitu lek apo do marrë lek futboll. Tregon vështirësi financiare të Po çfarë është ajo tani? Është 7 milion edhe blen Modric tani lojtari i madh që sot ka marrë vit tranzicioni këtë nga që s'ka ne asnjë angazhim në Europë. Modric tani e heqim kapetë tranzicionit. Lojtari jashtëzakonshëm, çfarë do të bëj Milan edhe? Pjesa inteligjente e Milanit po ikën. Aq më tepër Modric në Itali që atje të shkatrojnë. Jo me cilësi natyre, kështu që mua më duket që ata që kanë në fillim Milan kanë nikë këto emrat. Modric ishte një okazion në treg pas largimit nga Real Madrid ku ai ishte para vetë zero. Edhe një sezon. Kapucët më të lutem dhe ti okazion 40 vjeçë. Oru një sepse aq minuta sa ka luajtur tek Real Madrid mund të luajë edhe tek Milan se nuk po e merr për titullar. Po 3.5 është pjesa e imazhit, pjesa e reklamave që është pas. Po çdo do reklamat, do bilet i duan pikët, i duan ndeshjet. Po janë amerikanë reklamat, na mbytën me reklamat. 0 lekë. Letën djegit Toni Kroos
Atëre Cristiano Ronaldo bugamir qëri. Modric i mirë, sapi rrugë. As lojtarëve, as reklamave. Çdo të thënë kur mbaron në programet tona në Top Channel që janë e diella, gjitha këto vjen një analizë mua dhe thot lajmi i parë më i klikuar ishte dhe më qisin lajmi i Ronaldo Sharkos që tha këtë. Tani më bëri përshtypje. Lajmi i parë më i folur absolutisht në botë ishte Modric. Kështu që vlen. Po në çfarë krah është folur? Ore, çështje marketingu. Ke pa titull e gazetës për faktin që është që 40 vjeç revolucioni Milani është i pari që lajmet e ditës dhe të qenit i pari lajmet e ditës është shumë e rëndësishme. Kush e kupton edhe e kupton marketingu gjë e madhe. Në këtë kuadër them mund të vlej. Por atë që ka për pak minuta. Unë do të thënë Milani s'ka asnjë si kompeticion evropian. Por është vetëm fillimi. Ky Modric se kam idenë që a duhet më dhënë kohë natyrisht që detyra që ka marrë Modric jo i Milan jo do të thoya kohë i lojtarës por të japin kohë dhe Modric se ç'a do bëj dhe të shohim. Me mbetjen jashtë Kupat e Evropës ka një buxhet të limituar, u siguroi një financim me kalimin e Reinders tek Manchester City. Do tentohet në modelin për gjetur lojtar të rinj për ti si të rinj. Si Luka. Jo. Ama ti mos e bë kaq agresiv dhe s'm shkatrohet tani. Tani ti Luka e ke qenë. Po mirë, po ishte e pa me shiuar. Po shkoi 40 vjeç. Milani goditje siç bën Bayerni, Parisi, klubet e Premier Ligës apo gjigantët e La Ligës. Po dhe këto Hernandez edhe Menjan do lëvizin dhe ato dy. Po me shumë mundësi mund lëvizin ata. Ja, shikon tani më që bëhet. Reinders, Menjan, Teo Hernandez. Un kam qenë ato pjesa më për shkoi 150. Leao mund të ikë Liverpooli. Po ishte se vetëm ata lojtar bëjnë para. Ata shiten shtrenjtë. Leao ishte dhe u përfolte prit ishte një ekip pa. Po kush do ikte në Arabi tani? Është Hernandez. Teo Hernandez. Po s'ka pranuar, nuk ka pranuar. Angjet ikën në Arabi, angjet atje kanë qef të rinj. Po janë diferencat frikshme më, tani nga 5 milion që ishte Simon Inzaghi me 25. Tani 5.25 janë nuk po thot hajde me 7. Edhe po trajnon një kampionat që në lidhje direkt gazetari kolegu bashkëpunëtori Vis Rexha. Rexha, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Manush, mirëmbrëma studios. Jemi në stërvitjen e fundit të skuadrës kombëtare. Sapo përfundoi të trajnerin Sivie bashkë me kapitenin Berat Gjimshiti. Po. Si pak të nga ajo që shohim në këto momentet, dhe sigurisht që koha është e shkurtër e vënë në dispozicion të medias nga trajneri. Lojtarët janë shumë të qetë, janë të gjithë në dispozicion, ky është lajmi më i mirë që kemi në përfshirë Imane. Po, përfshirë Imane është në pjesë e grupit. Dhe sigurisht që për zgjedhjet e trajnerit ndoshta nuk ka dashur ti zbuloj edhe pse pak a shumë ndoshta ne kemi në mendje në bazë të asaj se çfarë ka bërë këto ditë trajneri një formacion të mundshëm. Çfarë arsye ke konferenca e shtypit e Silvinjos, përveç kësaj do të them ti the një qetësi, po duke aty shenjat e kësaj atmosferës që rrethon e masave ekstreme të sigurisë që po duam të imponojmë nesër apo? Në fakt, të dy trajnerët janë pyetur për shkak, domethënë për këtë situatë, mund të themi diku artificiale të historisë të ndeshjes së fundit, por të dy i kanë vënë më shumë theksin aspektit sportiv. Silvinjo ka theksuar që dje nuk ka qenë një ndeshje si kjo që do të jetë nesër, dhe sigurisht që edhe në të ardhmen nuk do të jetë një ndeshje si ato që janë luajtur apo do të luajnë. Pra çdo ndeshje ka një histori vete. Megjithatë ne kemi objektiv fitore, kemi objektiv që të synojmë një kualifikim në botror dhe fokusohemi vetëm në këtë aspekt. Sigurisht që pyetjet çdo gazetar është munduar që ta adresojë pikërisht tek përballja pra tek kundërshtari, tek ajo se çfarë ka ndodhur në tetorin e 2014-s, por edhe nga Gjimshiti dhe nga Silvinjo, kjo gjë është anashaluar, madje Gjimshiti ka shkuar dhe më tej, i ngacmuar dhe nga gazetarët serb për shkak të bashkëshortes të tij që është serbe, jetën personale nuk do ta ngatroj me këtë ndeshje, që është thjesht një ndeshje futbolli, cilën ne duam ta fitojmë. Rexha, ti je pak a shumë njësoj si ne, po edhe çik më shumë se ke pjesë digjitale prej kaq kohë, dëshmitari asaj të 2014-s. Në perceptimin tënd personal, ka ndonjë paralizim me këtë takimin e tanishëm apo janë dy gjëra të ndryshme? Koha ka ndryshuar, vendet Kosova tashmë realitet tjetër bashkë me ne?
mua më duket një realitet krejt tjetër. Madje po thoya që dhe në ndeshjen e kthimit në të luajtur në Elbasan, ka qenë krejt ndryshe me atë se çfarë ndodhi në Beograd. Duket se si mund të jetë ndeshja jonë e kthimit ku të luajmë në Serbi, pra në perceptimin e serbëve, por do të jetë pa tifoza, kështu që është kollaj. Okej, jo, si do të jetë në perceptimin e përditshëm deri në momentin që do të fillojë ndeshja, jo ajo se çfarë do të ndodhi në shkallën e stadiumit. Kurse në aspektin personal kam qenë në stadium në ato ndeshje, do të jem edhe në këtë ndeshje nuk shoh që ka diçka ndonjë ngarkesë tillë emocionale. Thjesht mendoj që ndeshje futbolli, pa diskutim kur është ndeshje derbi, unë e di shumë mirë se çfarë do thotë që ne të luajmë me Serbinë, me Greqinë, nuk jam ndaj i ftohtë, por e shoh gjithmonë në aspektin sportiv dhe ndeshje derbi, Visit në pres pak se ju e biri gjatë nuk pasoni fare. Ne kemi rregull tjetër të në lujmë tiketaka. Dëgjoj, Visi, a diti që s'do ketë tifoz fare në shërbimin në Beograd? Çfarë konceptimi ke pasaj kur stadiumi s'do ketë tifoz? Jo, po flista për këtu. Jo, se fol edhe për Beogradin në shërbimin. Po flas për këtu dhe po flas për atje, diti ke informacion që s'do ketë tifoz atje. Po patjetër ka informacion. Po mi si bie kjo që është lënë ka në marrëveshje të shteti 42 federatave? Ka marrë dënim nga UEFA apo? Ka marrë dënim. Po këtu, edhe këtu ku ne dënim nga brenda, atje dënim nga jashtë. Ka marrë 4 ndeshje dënim nga UEFA. Bëja pyetjen, çfarë do pyesësh Rexha? Dëgjoj, Rexha. Po. Më shpjegoj një gjë. Unë do të thoj kur ta manushi që çfarë konceptimi ke për 10 vjet më tutje gjërat. Thelbi është që situata është shumë gri. Flitet për masa të mëdha, flitet për këtë, nuk bëhet fest ndeshja e futbollit. Masa të mëdha, ne duam të marrim, të kujtohet si ta në Elbasan që në edukat morën notën 10, në gjimnastik që ishte ndeshja morën notën 4. Po mesatarja del 7. Mesatarja del 7 po. Apo jeni këto. Ngelës herë. Nuk del 7, do të në njërin lënd kalon, në njërin merr 10. Po ku gjithë mesatarja në natë natë ke qenë ti. Po e ky kam vjen nga Erseka me ka pas prindet arsimtare dhe ka marrë edhe kështu. Rexha, kam frikë domethënë. Kam frikë se a janë përqendruar, shikon mirë domethënë që ata janë e kanë shpërfyllur fare këtë atmosferën që rrethon, janë kaq profesionistë sa ta injorojnë fare këtë punë dhe të fitojmë një ndeshje më burse. Neve me drone kemi përvu, me qiell kemi përvu, ta fitojmë një në tokë. Atëherë, Gzim, unë nuk di të them ndoshta se çfarë ndodh në dhomat e hotelit apo që të them, por nga perceptimi që ne kemi, kontakti që ne kemi, aq minuta sa kontakt kemi me lojtarët në ekipin, më krijohet përshtypja që është një skuadër e qetë. Pra, po mundohet që ta përjetoj thjesht një ndeshje kualifikuese. Ato çfarë un kam parë në këto 2 vitet e fundit me Silvinjon, është edhe sot. Okej, Rexha, të falenderoj. Mos haro, një gjë që është shumë e rëndësishme njoftim për ju dhe gjithë ata të tjerët se top standardi është zgjidhja ideale. Ato hidrosanitaret moderne që duhet gjithë për shtëpi tani në vend që bërin modifikimet. Vetëm ke top standard. Kloj publicitet dhe kthehemi sërish në paso. Altin Goci ishte në paso dhe shumë i madh Gzim Selamati se gjatë reklamës ne diskutojmë këtu, le të ndajmë ju dashur miq, jemi duke bërë, ju dini shumë mirë që tek e diella bëjmë një rubrikë të re që është e diell në trip të guximshmit dhe vizitojmë vende të ndryshme. Në njërin prej këtyre vendeve kemi ditën e mbijetesës, që një grup njerëzish të zgjedhur në mënyrë shumë të kuruar nga ne do kalojnë 24 orë mbijetesë në një ishull të Ksamili. Ishulli quhet Togo dhe banohet nga një njeri vetëm. Një farë babale që është atje. Atë ditë në ishull do shkojë një grup prej 12 vjetësh. Mendohet që ky grup të ulliqet nga Gzim Sinemati dhe do quhet grupi i mbijetesës. Ka një specifik që në momentin që zbresin njerëzit nga skafi në ishull, skafi nuk kthehet deri mbas 24 orësh. Pa ushqime pa gjatë, më nësh, Jemi duke menduar për të bërë një mbijetesë të vërtetë. Është si greva uris tu që futen ata dhe dolën më të rënd nga greva. Ne që jemi në radio, në paso dhe nuk na ndjekin shumë njerëz, aty do ketë surpriza në mesnatë spektakolare të tipit disko improvisuar dhe gjëra si këto. Kështu që ka histori të lezetshme Gzim sepse ku je ti nuk mund të jetë zhveshur gjëja. Të bëj një kërkesë për Rodevajs patjetër. Që të dalësh me nosh. Që të largohem me ky ishull i futbollit. Do mblesh ka ishulli jot. Ai ishulli 24 orë me Gzim Sinemati. Kështu që kjo ishte pyetja që bënte Sinemati. Ylli Aga, jemi në 10 minutat e fundit në paso. Ku ndalemi?
Po besoj që janë disa gjëra për t'u prekur për sa i takon futbollit në botë. I përmendë Ancelotin që natyrisht është një risi, ta shohësh pas gati 3 dekadash te klubet më të mira me trofe pafund, me një profil shumë dashur për gjithë opinionin sportiv dhe tani që bën një zgjedhje për të marrë drejtimin e kombëtarës së Brazilit që kishte në mos gaboj 60 vite që nuk kishte një trajner të huaj. Dhe ata kishte një trajner kujdestar, ka patur një periudhë të shkurtër. E sigurt që nuk do të mund bënte gjë në aq pak ditë që do ishte me Brazilin. Po rivali ishte një kundërshtar nga ato doptit atje me Ekuador. Domthon ka një lloj problematike sepse Amerika e Jugut kualifikon 6 skuadra direkt e një skuadër të 7 që bën dhe një play-off. Pra nga 10 shtatë shkojnë atje, ndërkohë që Europa me 54 shtete çon 16. Ka një koeficient shumë të favorizues Amerika e Jugut. Brazili ka potencial, do unë besoj që ajo pjesa e administrimit të Ancelotit do ta ndihmoj shumë. Nuk e shoh në të njëjtin nivel me ekipet më të mira europiane. Ajo që ajo melankolia që pash në sy të Ancelotit në atë stol. E shifte veten i gjori si, domethënë si u huaj. Ne mu duk sigurisht në një terren të huaj. Se lojtarët janë gjithë që janë në Europë. Ato Viniciusët edhe këto Rafinhat janë lojtarët, më kupton, Marquinhosit, nuk është se janë lojtarët ai ka shumë familjar, i njeh mirë, po ambienti bëhet papritur si huaj dhe media atje është e tmerrshme. Në një ditë e kishin kryqëzuar ato erdhi Brazili nuk na solli ndryshimin me shkopin magjik tani edhe po edhe nuk i ndodhi ajo që i ndodh trajnerit Rishtas që fiton gjithmonë neshin e para, s'kjo si ndodhi. Plus ka një çudi ai Brazili, ka një performancë të çuditshme dhe aty Vinicius u zvogëlo, kërkan në mënyrë të frikshme, ne ndjekim ndonjëherë më pak për shkak të diferencave orare dhe merr një lloj supergjiro Rafinha. Nuk e kuptoj pse ky Vinicius nuk del në panat skuadër, ne ja njohim gjithë talentin aty. Po besoj që Ancelotti do ta shfrytëzoj këtë moment, ka gjithë kohën në dispozicion. Fokusi është i gjithë tek botrori i vitit të ardhshëm. Ky është thelbi, ne domethënë drejta sa jemi duke. Ato grumbullime që do të ketë, do të punoj pikërisht në këtë drejtim që të marr më të mirën gjithë hyjeve që Brazili ka aktualisht dhe për të krijuar një profil shumë afër ideve të Ancelottit që ka dëshmuar në klubet më të mira, kampionatet më të mira, se është i vetmi që ka fituar titull kampion kudo që ka qenë, Itali, Francë, Gjermani, Angli, Spanjë. Është një trajner i jashtëzakonshëm. Kjo që do të thotë kontare se kemi është eksperjenca e parë me kontare dhe kampion që ka fituar në kampionat. Po ka fituar me kampionatet. Po pse në Francë ka qenë trajneri i Paris Saint-Germain. Po ama vetëm kampionat francez. Po yli harroi një gjë, që ka shkarkuar për pavësi De Laurentiis ke Napoli. Ai që lu filma. Interesante është. Ai ka shkarkuar Napoli. Ancelotti. E u që ka Napoli. Po tani po kujtohet, po kujtohet. Filmash është ai De Laurentiis. Jo, ai bën filma. Ma tani më kujtohet një gjë se po fliste Ylli dhe aty besoj se është i dënuar nga një ran, trajneri më i mirë në botë që është ai që është një zotni burr që domethënë ai në stoj Zidane në fush, ca figura të veçantë fare që flisin me sy babaxhanar, krijonin harmonira të mëdha, edhe në një ekip me shumë hyje me gjëra që ka problematika, ai është edhe konsiderohet se tepërmi si magjistar. Po ke Brazili, unë them që është sfidë e madhe shumë. Se do jetë i dënuar, po nuk fitoj. Po. Është i dënuar. Fakti që reagojnë mbas ndeshjes me Ekuadorin, nuk e le të marrë frymas ditën e parë, tregon që ai është në fushë të minuar. Por ka një gjë, e gjithë bota e basteve, ku ka shkuar Ancelotti atje trajneri më i mirë në botë, të shqyr të erdhi dita jonë thot Brazilin do të fitojë së Ancelotti. Edhe Ancelotti di mirë që nuk është vetëm futbolli, është anti-futbolli. Kështu që mos prit fitore të mëdha që ditën e parë. E qartë. Kush e di si ndërlikohen fitoret, barazimet do humbjet. Me qemi edhe tek pjesa e trajnerit, dilemi i fundit ishte që Tottenham ka shkarkuar trajnerin Ange Postecoglou. Ne shpejtoj çik. Është një emër jo shumë i njohur në futbollin evropian. Është i lindur në Greqi me pasaportë australiane, ka bërë gjithë karrierën atje, duke fituar në Australi. Ka dhe humor të lezetshëm, shpjegoj atë. Edhe është dhe fitues me Celticun. Por e bukur ishte që në momentin që pritshmëritë për Tottenhamin janë të gjithkohshme, duke qenë se një klub nuk fitonte paktën një trofe nga 2008-a, dhe nuk fitonte një trofe në Europë nëse nuk gaboj 1972. Dhe ngacmimet e shumta kishte një deklaratë të jenë që unë fitoj gjithmonë me skuadrat që kam drejtuar në vitin e dytë. Dhe në moment që u bë festa pas fitores me Manchester United përpara gjithë tifozëve, deklaronte të gjithë qeshan me mua kur i thash që unë fitoj gjithmonë në sezonin e dytë. Por unë tha kam një sekret tjetër.
Unë në sezonin e tretë fitoj më shumë se tek i dyti. Aty e prish mos mish. Pa kaluar 3 ditë. Jo, çfarë prapas kemi ka ky largimi, do se është e çuditshme. Në fakt nuk ka një opinion të mirë për Daniel Levin, që është pronari dhe presidenti i skuadrës së Tottenhamit, njëjtë me De Laurentiis. Imagjino ka patur Jose Mourinho, Antonio Conte, trajner nga më të mirë dhe nuk ka patur sukses, nuk ka arritur krijuar një klim pozitive. Nuk kam ende një emër se cili mund të jetë pasuesi, por të shkarkosh të trajner pikërisht në këtë moment që ka rikthyer trofe pas kaq vite që ishte bërë dhe Barcalet në Angli, me duke është tamam presidenti protagonist. Ka një pyetje me Ylli po jo me Spec. Më tej. Çat djeg më shumë se Speci? Tabasco. Është një trajner këtu ke ne, jashtë fushës, që ka një ekip po bëhet gati 20 vjet dhe nuk e ndryshon formacionin. E para jes ka një thoj sa Manushi më bës. Manushi. Ai do ta kuptosh ti. Ka 20 vjet që nuk e ndryshon. Po mendoja se ka për mua, ka për veten e vet, kupton? Se Modric iku ky ngeli. Po e ftoj që të për Modric. Pse na le Modric? Unë jam më keq se Modric. Më keq se Modric. Jo, po mendoja një emër trajner, por ku ka trajner që rrin 20 vjet me si mbyllin vitin. Trajner media. Ka të drejtë, në pasogën e kemi grupin pak a shumë të konsoliduar dhe të njëjtë prej shumë vitesh, po një skuadër që fiton, por ne nuk e kemi këtë. Se kemi pas të që vitin e 2 do fitojmë shumë këtë tretis do kishim ikë shtëpi, kështu që jemi Hejtë, më se Ylli do përkthys. Hajde. A ne nga shkollë nga vje Ylli që ditë e parë të presin gjuhën. Faraonat i disponin atyre për të mos treguar formulën gjëra. Ka dy shukot. Ky tani kur vjeke pasojë dhe ky procesi është yll tjetër. Kur shkon atje është yll tjetër. Po me PC bashkë me PC mbetet. Te menesh me 6 këtu. Jo. Po dhe inteligjenti tani. PC pasi ka. Ylli Jaga, aça me zi me pres nesër atë komentin tonë në ndeshje. Nuk e di. Ç'a, do të thënë ku realisht Manush jam shumë i emocionuar sepse është një ndeshje ku sytë të gjithë shqiptarëve me Redi Jugin ndihmin në koment me dëshirën e madhe. Ja dhe tifozët e para kuqezi që na kushtuan është një përgjegjësi e madhe kur vëmendja është jashtëzakonshme, është ndeshja realisht nga më të ndjekurat në historinë e transmetimeve televizive dhe do doja shumë që kishte një mbyllje të bukur, një fitore me shumë mundësi që të krijonte një atmosferë fantastike. Vajzat dhe çdo ambient që flasin ato vetëm një kërkesë Yllit. Po, si miq si shok. Jepi. Qofse bën gol Shqipëri. Qofse golin e bën Broja. Mos qaj. Si shok, mos qaj. Dhe me njëherë mbas ndeshjes të festojmë ashtu siç bën Top Albania sot me Ermonton. Çka kemi pas? Edhe me Sofin, Sofia, edhe me Sofin sa të emrin e Sofis se kërkoj ndjes pas ta mbajta mend emrin nga era shkuar. Po dyshja Erma Sofi do pushtoj tashmë studion e Top Albania Radios me. Ne kemi një të ftuar shumë të veçantë, ajo po na pret vetëm aty jashtë që të ketë një intervistë ekskluzive. Kush është kjo? Do ta zbulojmë emrin, do ta zbulojmë. Ja, po një sekret. Është një artiste shumë e mirë dhe mund të themi një nga ato që aspirojnë që të ecë shumë në të ardhmen. Si po të ecën ky eksperiencën Top Albania Radio Sofi? Shumë mirë. Është një eksperiencë shumë e këndshme. Kryesisht jam tek një këngë për ty. Por që ashtu edhe shoqëroj Ermën 2 ditë në Lanço, është shumë e këndshme, kështu që Erma, urojmë suksese. Faleminderit. Që mezi presim ti ndjekim gocat, ishte gjithçka për sot, paso kthehet javës tjetër suksese kombëtares. Mirupafshim.